Specialistët për hetimin e krimit të drejtorisë vendore të, të, të policisë Shkodër gjatë patrullimit të vazhdueshëm në të gjithë territorin e qarkut me qëllim garantimin e rendit dhe sigurisë publike kanë konstatuar se në dy raste të mitur dhe foshnim shfrytëzohesh nga afërm të tyre për të lypur dhe së duke kryer këtë veprimtari të kundërshtueshme në mes taksë rrugore ishin në burim rreziku për këtë dy raste janë referuar material procedural në prokurori për veprimet më për e mitërit, për vjeqe, të tjeshme për veprim penale ke shtratimit miturit për çetaset DJ 64 vjeçë dhe LJ 20 vjeçë të cilët të konstatuan në mes të rrugës në afërsitë të urës së Baçallëkut teksa lypnin përkatësisht me nipin dhe fëmijën 5 21 vjeq, kontrot kundër kësaj palishmëri do të vijojë njëftën policia e Shkodrës, ndërkohë policia apelon për prindet dhe qytetarët që të mos shfrytëzojnë të miturit për vendari ekonomikët e papërshtatshme në moshën e tyre pasi përveç të, pas të përbën një palishmëri dënueshme nga kodi penal, ky veprim dëmton dhe, dhe shëndetin psikomocional të fëmijës.